Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Doktorët më nxorën me sëmundje të keqe, ndërkohë që nuk kisha asnjë gjë. Unë quhem Albana, jam 29 vjeçe dhe ajo që do ju tregoj është periudha më e errët, por edhe më ndryshuese e jetës time. Gjithçka filloi krejt rastësisht, një lodhje e fortë, dhimbje koke dhe disa gjëra të vogla që në një ditë të zakonshme nuk do t'i kisha marrë seriozisht. Por atë mëngjes diçka brenda meje më shtyu të shkoja në spital. Në spital më bën disa analiza. Prisja përgjigjet pa shumë emocion sepse nuk më shkonte mendja për asgjë të rëndë. Por kur hyra në zyrën e mjekes, fytyra e saj ishte e ngurtë. Albana, rezultatet tregojnë diçka serioze. Dyshojmë për sëmundje të keqe. Mu duk sikur dhoma u tkurr, nuk dëgjova më as zhurmë, as njerëz, as hapje dyersh, vetëm zemra ime që rrihte me forcë. Ajo vazhdoi të shpjegonte, por unë nuk isha prezente. Fjalët e saj më dukej sikur më godisnin me val. Tumor, urgjencë, trajtim sa më shpejt. Pash nënën time që u zbardh si letër. Ajo më shtrëngoi dorën dhe nuk foli. Babai më shikonte si të mos kishte ajër. Mendova vetëm një gjë. A do arrit të jetoj mjaftueshëm sa të përfundoj gjërat që nuk i kam bërë? Kaluan 2 javë që mu dukën si një vit. Nuk kisha më energji as të flisja, nuk haja, nuk flija. Vetëm shikoja tavanin dhe imagjinoja skenare që s'mi kishte marrë mendja ndonjëherë. Nënën si dridheshin duart sa herë më shikonte. Babai mundoi të bënte të fortin, por natën dëgjoja hapat e tij në korridor duke ecur nervoz nga ankthi. Të afërm që kisha vite pa parë filluan të më shkruanin. Më dukej sikur po më përgatisnin për lamtumirën e madhe. Shpesh mendoja, si ka mundësi që jeta ime u shkatrua për disa flet analizash. Një ditë teksa po rria në divan pa fuqi, një shoqe më tha: Albana, ky spital ka gabuar edhe me të tjerët. Shko bëj analiza diku tjetër, të paktën provoje. Nuk pata as forcën ta kundërshtoja, thjesht pranova. Të nesërmen e lodhur ashtu siç isha, e mpir nga ankthi, shkova në një klinik tjetër, më të madhe dhe më të specializuar. Bëra analizat nga fillimi. Mjeku i ri që më priti ishte i qetë dhe i duruar. Nuk më friksoi, nuk më bërtiti, nuk ngriti zërin. Më tha thjesht, le t'i shohim me qetësi, pa panik. Fjalë që nuk i kisha dëgjuar asnjëherë. Kur më morën në telefon, më filluan dhimbja e duarve nga i gjitha i tension dhe dridhja e trupit. Zonjë, analizat janë normale, nuk ka asnjë shenjë shqetësuese. Çfarë? Pyeta unë. Asgjë, je shumë mirë, je mirë me shëndet. Mbylla telefonin dhe shpërtheva në lot. Lot që nuk i mbahet dot më brenda. Lot gëzimi, por edhe tronditje, zhgënjim dhe dhimbje. Ndjesha si dikush që kishte vdekur dhe ishte ringjallur. Dola me raportin e ri të spitalit ku më kishin diagnostikuar më parë. Mjekja as nuk më kërkoi falje, tha vetëm, pas ka qenë një gabim laboratori, nuk para na ndodh shpesh. Ka të drejtë. Nuk ju ndodh shpesh, por për mua ato ditë ishin ferr. Humba 7 kg nga stresi, humba gjumin, humba momente që nuk i kthej dot më mbrapsht. Dhe mbi të gjitha, humba besimin. Sot e shoh jetën ndryshe, nuk ankohem për gjëra të vogla. Vlerësoj çdo mëngjes që hap syt. Kam më shumë forcë dhe më shumë guxim. Dhe mbi të gjitha kam mësuar diçka shumë të rëndësishme. Asnjë diagnozë nuk duhet pranuar pa një mendim të dytë. Jeta është shumë e çmuar për të lënë në dorë një gabimi. Unë jam Albana dhe jam e gjallë, e fortë dhe falendëruese për ditët që më dukën të fundit, por që në fakt nuk ishin.